Përshëndetje dhe mi mërëma miqë, më sënemi në skaner, ndarë mi flasim për sekunder deri në provat, letemi provat e para zyrtare, kryesish fokusin tek ekipet që do të luajnë edhe sfidat e para kualifikuese në Europë, ato që do përfaqësojnë futbolin shqiptar në raundet e para kualifikuese, në ditët po kalojnë, skuadrat janë kthyer nga fazat përgatitore, Partizanin Champions, mëtej Tirana Ignatia e Vllaznia në Conference League. Naturisht janë sfidat e para edhe arshme përkon me sfidat cilat me këto përplasje dhe një lloj mënyre ekipet kanë arritur të marrin një lloj indicie nga takimet miqësore, por ne do të ndalemi me skuadrën, me Sulejman Starovën, përshëndetim Brëma, Nevil Dede, Ermal Tahiri dhe Art Beari. Për të folur diçka më shumë se ç'ndodh me Partizanin, me Tiranën, me Ignatian dhe me Vllaznin, jo se kemi lënë le të themi pas vëmendjes ekipet e tjera që kanë filluar edhe ato fazat përgatitore, por theksi dhe piqëndrash tek ekipet shqiptare që do të përfaqësojnë Shqipërinë Kupat e Europës dhe ku natyrisht do të tentojnë kualifikimin e tyre. Në studion tjetër është Bujar Pregja, sepse kemi përsëri garë sot. Përshëndetje më brama, Bujar. Përshëndetje gjithë. Nuk ishte vërtet, Bujar, çështja e ndryshimit të rregullit pozicionit jashtë loje. Ka vetëm ndryshim në fjalor të shkruajtur, sepse nuk kanë ndryshim esencial në rregullorin e futbollit. Jo, po për atë rast, që diskutuam me Panën, ishte thjesht një propozim, jo se i Fabi e ka ndryruar. Nuk është aprovuar deri tani asgjë. E, kështu që ka qenë thjesht një propozim, se ndryshe do ishte... Orientime, quhen gjithkohon. Orientime gjithkohës. Me gjitha të jo, ishte propozim, në mos gaboj, propozim nga, le të themi, futbol italian nga aktorët atje, se sa e mbështetur pa ndoshta edhe nga Wenger. Mirë, ne do të ndalemi flasim si kundër e thash, Partizanin kryesisht duke nisur edhe me ekipin që jo vetëm u shpall kampion, por natyrisht ka dhe sfidën në datën 11 korik në Air Albania, me bate Borisov, bate që është vjen tjetë në një sezon aktiv, luan ndeshjen e radhës të 14-ën nesër me Shakhtar Soligorsk në kampionatin Bielorus, më pas do të thoj drejt Tiranës për sfidën e ditës së martë që do të transmetohet në ekranin ton, sikundër edhe spoti publicitar ka përcjell gjithë këtyre kohëve. Mirë, ndjekim një material në lidhje me konturimin se si mendohet që treneri Zekić të hedh skuadrën në fush. Nuk jemi askush prej nesh në mendjen e tij se çfarë tenton të edhe në fush me këto lojtarë që ka, apo që janë ofruar deri në këto momente, e me gjitha të nga ato që ka arritur të përcjell dhe nga ato që ka arritur të, le të themi, të besoj një fanel titulari në sfidat me Strugën dhe me Balkanin, natyrisht përpiqemi dhe le të bëjmë një loj analize në distancë se si orientohet taktikisht Partizani. Kronika. Mirë, ishte një material i parë, le të themi më tepër një projeksion, me këtë do përpiqemi të bëjmë, në lidhje me skuadrën kampione, natyrisht në punëtare të tjerë do merrim më gjerësisht edhe me Tiranën, apo Ignatian, apo dhe Vllaznin, nisim me skuadrën që do të luajë në Champions, dhe që ka sfidën më të afërt, që luan ditën e martë, në Kukës ishte Art Beari, do anis me Ardin, dhe në këtë prizëm, Starova, pra le të bëjmë një projeksion se si orientohet taktikisht Partizani, fillimisht gjejmë Ardin. Ardi. Po, fillimisht duhet të thënë që ishte një ndeshje shumë e bukur. Ishte një ndeshje që nuk vetëm miqësore nuk mund të quaj për nga ritmi që u luaj. Edhe atmosfera ishte e mirë, stadiumi, kushtet e stadiumit ishte ere parë dhe gjithë rastin ti komplimentoj edhe për atë stadium që kanë. Dhe ndeshja e kaloi atë pjesën e të qenurit miqësore. Sepse kishte shumë cilësi brënda, kishte shumë ritëm, kishte shumë, po themi, agresivitet, kishte shumë futbol brënda. Dhe kjo për merit të dyja skuadrave. Unë duhet të referoj pjesës e dytë që, si pas mendimi tim, është edhe pjesa që trajneri Zekić do të fokusohet për në ndeshje me Bater. Pse e them këtë? Sepse... Ndo shta arsyet mund t'jenë të ndryshme, që është gjithë në pjesën e parë për formacion mix, me djemë të rinjë që pjesa me madhe, por ajo që ranë sy ishte aktivizimi në pjesën e dytë e lojtarve, po themi titular, me ndonjë ndërim të mund që më gjatë ndeshjes me Baten, dhe kishte një tjetër ritëm.
kishte një tjetër ritëm, edhe Ballkani u vu në vështirësi, edhe pse Ballkani kishte, duhet të thënë që është një skuadër e formuar mirë, ishte një skuadër e plot, një skuadër që dinte ç'a bënte, një skuadër që kishte mekanizma shumë të mirë të manovrës sulmuese, po ashtu dhe mbrojtëse. Dhe ajo që më pëlqeu shumë ishte pjesa e shpejtësisë, e ritmit të Partizanit, agresiviteti të Partizanit. Unë e thash edhe radhën e kaluar për ndeshin me Strugën, pash një skuadër që nuk do të ngjasoj me Partizanin e vitit të kaluar. Pash një skuadër shumë agresive, një skuadër shumë e shpejt në manovrën sulmuese, një skuadër që e shkurtër, një skuadër që është më tepër skuadër direkte, pa të Partizanin që kemi mësuar vjet që kishte një qarkullim topi me stacione edhe e bukur ta shikoja. Për mua Partizani i Zekić është një partizan konkret, i drejt për drejt. Dhe më bëri përshtypja disa lojtarve që kanë ardhur në formën e tyre, mund të them optimale, edhe pse kushtet edhe koha nuk i ka lejuar, që nuk i jep, domethënë nuk është logjike që ti ta kapin formën që tani. Po them që mbahesh në një kondicion shumë shumë të mirë fizik. Edhe e tregoi edhe dije për ato 45 minuta të pjesës së dytë. A dha orientimi i Ballkanit ardhi për të retushuar pak, le të themi, këto epitete të domosdoshme, po për të përqendruar te ky fakt që po shkon drejt formacionit pjesës së dytë, e hedhim pak të dy formacionet dhe Ballkanin, pamë nuk i kemi për shkak se nuk është transmetuar dhe për shkak të një konfidencialiteti taktik, le ta quajmë, të stafeve për ta patur një ndeshje miqësore, po për te kamerave, por në rreshtimet respektive. Le të themi, është realisht rreshtimi pjesës së dytë, rreshtimi që mund të jetë i fiksuar në kokën e tij. Po njerëzit duhet të jenë këta. Njerëzit, lojtarët. Lojtarët duhet të jenë këta. Pastaj mënyra se si do të luajë është zgjedhje tyre, edhe duke u përshtatur kundërshtarit. Por mendoj që me njerëzit që kanë dispozicion, me lojtarët që kanë dispozicion, ishte një zgjedhje e mirë edhe ky sistem 4-3-3. Duke mos pasur në këtë formacionin në pjesën e dytë, duke mos pasur dy kontrollorë të midfield, por kishte vetëm Bilalin që luajti para mbrojtjes. Dhe dy të tjerët, për fatkeqësisht, në fakt Mehmeti e filloi shumë mirë pjesën e dytë, po pati një distorsion të Gaviljes, edhe për ta ruajtur ndoshta stafi nuk e lejoi të luante më dhe zvendçoi me Zunën, një lojtar djalë i ri që nuk ishte roli. Okej, njerëzit mund të jenë këta. Por okay. Pasur parasysh këta njerëz janë, këta lojtarë që janë në dispozicion, ky është rreshtimi më i mirë që mund të bëj Zekić në ndeshin me Batën. Tarova, e kemi në ekran, qartë të thonë, të lëthemi këto dy pasqyra. Pak të në rreshtimin taktik, ndeshin e ritheksojmë që Ardi ka shkuar ka parë në stadion, por nuk është transmetuar për të patur një ide më të qartë. Por thjesht nga rreshtimi. Po, dy gjëra do të thonë. E para, duket që gjithë lojtarët nuk kanë më shumë se 90 minuta. Janë dy ndeshje dhe s'ke asnjë më shumë se 90 minuta, pra. Sigur ka bëjë ndeshje miqësore. Duket një tentativë për të çorentu vëzhgusin, njerëzit e Bate Borisov që kanë qenë prezent. Nuk e dim kanë qenë apo jo, mund të kanë qenë, s'e dim. Po fakti që shoh një 4-4-2 me lojtar që qartë. Besoj se 4-5 vetë nga ato nuk do luajnë, i bie që e ka pasur qëllim që ka bëu këtë ose nuk ka shpjegim pastaj se si. Sepse dakord mund ta përdorësh ti ta ndryshosh skemën gjatë lojës, po jo lojtarët me shumicë, se ti përpiqesh që ti marrësh maksimumin asaj që ke në dorë, pra janë 90 minuta, aktualisht mund të kishin më shumë, mund të kishin edhe 45 më tepër. Po duke luajtur reparti vetë, ato të shkreta dy ndeshje janë dhe s'ka më tash. Kjo shoh si pengesë, që është logjike që nuk është se pretendojnë të ketë formën më të mirë, po duke qenë që si shto dhe Ardi ka parë mirë nga ana fizike, pak të pastaj formacionit titular dhe që direkt me ndeshet që vinë dy ndeshet me Bate Borisov, lojtarët të japin më të mirin, vejnë shpirtin e garës edhe ta kompensojnë një qik të punën e fillimit sezonit që është për ne dhe për kundështarin që e kemi thonë ata avantaj që ka që... Që është në kampionat, që është në kampionat aktiv. Ermal, ajo që është fakte që të paktën në dy pjesë, Ardi nuk e di për çështje minutazhi, le të themi kemi diskutuar qendrën e mbrojtjes. Po. Pano Qirko? Pano Qirko, po, të kujt?
Është janë titra që ecin si nuk ka lidhje thjesht dhe vetëm po. Ka ardhur, është zyrtarizuar sot edhe në rrjetet sociale të Partizanit. Fakt është që kemi folur për mbrojtjen, qendrën e mbrojtjes. Dhe është përdorur art, Elushi prekan pjesën e parë dhe sota se mbenen pjesën e dytë. Kam përshtypjen. Dhe këtu normalisht do jetë një miks. Ardi tha këto do jenë njerëzit e pjesës së dytë, pak me çpa pak, por ajo që mori më shumë peshë ishte formacioni i pjesës së dytë. Po jo vetëm formacioni pjesë 2 më shumë pesh, por lojtarët që janë që lynë formojnë 11-shën e pjesës 2, ndoshta janë lojtarët që më të mirë për sa i përket anës edhe optimale. Nëse dëgjuam dhe Zekit sa të tha, do lynë gjithë lojtarët që janë në formën më të mirë qoftë nga ana fizike që ishte e para. E dyta është e udhës për ta parë që këto lojtarë që ne shohim pjesën e 2, këto lojtarë janë edhe ato shumica këtyre lojtarëve, mos them 100%, janë ato që kanë marrë kampionatin dhe kanë dalë kampion. Kështu që nuk diskutohet që 11-ja do të besohet këtyre me formën e tyre që kanë. Ne nuk e kemi parë neshin me Ballkanin për të nxjerrë më shumë në konkluzionin se si janë këto lojtarë, por ajo që është rëndësishme është ajo që tha Ardi. Nuk do jetë Partizani që kemi pa vjet, por do jetë një Partizan ndryshe, një Partizan që është tek përgatitja fizike dhe i drejtë për drejtë, një skuadër e shkurtër. Ky është mendimi i Ardit, të se kemi para akoma, natyrisht mendimi është thjesht dhe vetëm personali i Ardit, atë se dim si do jetë këtu. Po mirë, pra unë pranë vura përpara Ardin për të thënë këtë, por ky është dhe mendimi im i shkollës kroate. Kështu që besoj që është herët për të folur për Partizanin, nuk le koha për trajnerin, për t'i bërë të gjitha ato që do. Krasim nuk do bëjmë se... Edhe... Jo, unë e bëj krasimin... Unë e bëj të krasimin... Jo, unë bëj krasimin vetëm të pjesa e përgatitjes fizike dhe shpejtësisë që mund të ketë Partizani në ndryshim me erdhe tjera. Sepse shkolla e tillë dhe treningu i tillë. Ajo që është për të diskutuar dhe për të parë është se çfarë gjendje do jenë një afër para, se koha është shumë e shkurtër, për mendimin tim, dhe për të qenë e gjithë kjo fazë përgatitore, mendoj unë është bërë vetëm për të qenë në mënyrë optimale për ndeshjen e të martës. Nevil, është thjesht dhe vetëm një hutim, që përmendi Starova një nga pak argumentat që foli, hutim që për të hutuar, le të themi, dhe për të orientuar vëmendjen. Njerëzit i kanë sy të ballë dhe shohin, bëjnë dallimin, mjafton të shohin emrin. Edhe ato mbajnë falën e vit, mbaja nuk mund ta maskosh që nuk është lojtar ti do. Po jo, ato kanë edhe historikun e Partizanit. Po, pra, e kanë para ato Partizanin e din. Nuk e si jam çef atë. Ka disa elemente që ne duhet të marrim parasysh. E para, nuk e dim Zeket çfarë po bën. Po do luajmë me efektin surprizë. Këtë unë se gjej dot dhe nuk e vërtetoj dot. Që të them tani që janë përgatitur fizikisht në dy ndeshje, të gjithë lojtarët, Starova e preku pak. Çdo lojtar luan nga 45 minuta, pra heq 10, fut 10, normal që fizikisht ekipi s'ka për tra. Por në kompeticion zyrtar, si në kampionat, si në Kupën e Evropës, 5 ndrime ke, nuk është se ke 10 ndrime. Dhe kjo, çam, nuk shkon për 7... Mos ka punë 2, jam në 25 më duke, 2, Da Silva dhe ky, apo jo? Unë po them, po shoh... Edhe Rapaj, si ku kam vetëm 45 minuta. Jemi sinqert, shoh formacionin dhe shoh. Ka 4 formacione ndryshme në 4 pjesë lojë në 2 ndeshje që ka bërë. Pra më rezulton që nuk më rezulton që nuk më shkon për shtatë. Ka pas nevojë ai duket si trener që t'i njohë mirë. Ai po pra prandaj një nga arsyet që prandaj po them se kanë dot. Mund të jetë efekti i surprizit ti për të bërë një jo rotacion, por ndoshta edhe për konfuzuar pa kundërshtarët. Gjithsesi, një gjë është e vërtetë. Të paktën dy qendrat e morojtës, nëse ai nuk ka një element tjetër, më të rëndësishëm se këta duhet të paktën dy do të lunin, të paktën të lunin nga 70 minuta. Nuk më rezulton që ka luajtur një nga 4 sota ka luajtur 27 minuta për shkak se u fut më përpara. Okej. Ndjes kjo pjesë, por gjithsesi më rezulton që askush nuk i ka bërë 90 minuta dhe tani kur ti nuk bën 90 minuta, diçka është ajo që thash fillim, efekti surprizë ose diçka tjetër. Në më tërë nuk është i bindur Zeki që nuk e një gjithë skuadrë. E vërtet arë që ka luetër me dy kampion të rajonit, Balkanit, do të thotë që pra vërsisht edhe Bate Borisov është në të njëtë nivel me këta plus minuset tani gjënde fizike, apo entuziasme, apo ritmi tyre, është më mirë që t'i gjej Zeki që sa t'i gjejmë ne. Që asgjë nuk është e vërtet, në këto moment që ne flasim, kjo unë mendoj që nuk është e vërtet.
prapë ngulkëm. Qendrat e mbrojtjes duhet të ishin fikse dhe të përcaktuara, minimalisht. Se shoh që luajnë të katërt, nuk është se luajnë tre. Ndoshta ka momente që bëhen, ndoshta do bëhen edhe më shumë. Nuk më pëlqen që as Atanaskosi, as Adroi nuk luajnë, sepse janë një katër mbrojtës, ai duhet paktën ta kishte të stabilizuar në mendjen e tij, por edhe për skuadrën. Minimalisht ne duhet kuptojmë se kush janë liderët e kësaj skuadre. Unë nuk po shoh që ka lider kjo skuadre. Në këtë moment një arsye them unë Vilos që ai ka pasur nevojë edhe vetë një lojtar, ëh. Ndoshta një nga arsyet, por vetë asaj që sa mund të shpanohet lojtarët. Po pranohet edhe si edhe lojtar. Që tha Armali, pranohet se efekti ko patjetër që duhet të jetë në dispozicion. Po flasim vetëm për ndeshjen si do përballet me kampionët e Bielorusisë, me Bate Borisovin. Dhe në këtë moment ne s'mund të themi asgjë tjetër. Mund të themi vetëm që po punohet mirë intensivisht. Se çfarë do ndodhi, duhet të shohim ndeshjen. Starova, do ta hidhje në fush Matondon. Nisur nga rrethanat që ka. Ajo përplasja vogël me klubin duhet vi brenda ditës nesër me për shkak se janë disa teknikalitete ligjore që nuk e lejojnë më të ri aty sepse është nën kontratë, duhet vi patjetër. Nikoj trajneri i Shiri e ka vetëm pak ditë. Ti do ta hidhje në fush për rëndësinë e peshës që kanë në fush. Të krahasim, s'mund të jap dot përgjigjen unë, pa qenë unë ke Partizani aty. Po ti thua vetëm për fenomenin. Fenomeni o problem. Dakor, pa betarët që janë cilësor, i kanë këto vështirësi. Edhe ne kemi arritur të thonë që është gati gjysma e Partizanit ky lojtar. Edhe historia e mos thyrjes disiplinës është e përsëritur nga ky. E mbani mend vjet. Edhe është një problem për skuadrën, është për të ardhur keq, për para një aktiviteti kaq të rëndësishëm që lojtari kryesor të bëjë këtë. Megjithatë, për ai seansa sa e shef ai, nuk e di se çfarë do bëj trajneri, se nuk jam menen e trajnerit. Po që si e dakord, do ta hidhje ti në fush tash. Kurse tash të bësh supozime, po ta kisha unë thash që lojtarin e mirë. E the mirë pra te fenomeni, një lojtar i mirë që ka një pozicion pedant me fusha, do ta hidhje në fush në këto rrethana. Po nuk të intereson përgjigjja ime po ose jo. Po ti ma jep një respond tjetër, më intereson apo jo mua? Do të jap një përgjigje ndryshe. Po. Do ta jap ndryshe duke pa nga një anë kondicionin e lojtarit, nga njëherë efektin harmoninë në skuadër, se ç'a efekti, ç'a sinjale që jep skuadrës. Sa për kondicionin ai vin nga ndeshjet e kombëtares, me stërvitje ka një aktivitet. Okej, po them përgjithësi. Domethënë atë kur nuk e kanë problem atë, po ky është trajneri i ri dhe nuk e di se një trajner i ri do t'i ketë, do të tregojë që është i barabartë, do të tregojë që kur stërvitet lun, edhe ky është një shembull që për mu, të fundit me qeke qef, unë nuk diskutohet duke njofë se kush e lojtar, që do lu informacion, po të isha unë nuk diskutohet. Por do luftohesh fort me që trush shkuadrën, se këto janë probleme. Se ne kemi pa dhe rastet tjera, për shumë në botë, kemi bojnë misore këtu me, po të mani men me Breshën që ishte Roberto Baggio, Breshëa vinde nga Italia, Baggio vinde nga Amerika me preparator vetin, edhe do të trush harmoninë. Mundi ka përzej këto gjona, po kene me atë formë që thotë Argji që dhe ka lujt, se do të thonë ikën ajo ana njëherë shtërvit apo jo. Tjetra pastaj, nëse nuk e di, ka thyr disiplinën, po kanë qenë nesh ato. Jo, ka të bëjë me çështjen kontraktuale me klubin, që ka insistuar. Atëherë nuk është problem fare, bon se. Jo, ka një specifik, Kupën e Evropës, sidomos Championship për ekipet shqiptare, po edhe Conference League. Unë mendoj që qëllimi justifikon mjetin. Pra mund të fusësh një lojtar vetëm të kalosh situatën. Për mua nuk është problemi më i madh Matondo se sa është linja e mbrojtjes. Për mua si e shoh unë Partizanin. Sepse gjithmonë duke menduar se çfarë kapacitete ka Partizani, çfarë avantazhe dhe dizavantazhe ka, është më mirë që Partizani ta presë Bate Borisovin. Po të jetë në ekuilibër, të jetë skuadër e shkurtër. Dhe qendrat e mbrojtjes ti ketë korrekte ose linja e mbrojtjes ta ketë korrekte, nuk i prish shumë punë, po tjetë i shkurtër, se është Matondo apo nuk është Matondo. Problemi është që duke qenë që ka qenë gjysmë e skuadrës, besoj se do ta vujë Partizani më pas. Po flasim për një nivel tjetër, përballet me një nivel tjetër, jo me nivelin shqiptar. Po të flasim për kampionatin, po do ruaj edhe skuadrën, edhe ekuilibrin e skuadrës, çdo gjë tjetër. Po flasim për një kampionat, ndërsa këtu ka specifik tjetër. Po flasim për dy ndeshje. E rëndësishme është kalojmë Championsin për imazhin e Partizanit dhe të futbollit shqiptar,
Luaj Matondo dhe pastaj Matondo le ta marr 6 muaj stolej. Problemi është kaloj ta kaloj klasën këtu tani. Po desh një lojtar të ri dhe ka aktivizuar që ndeshin e. Po shumë arsye, ka shumë arsye që nuk është problem që të luajë. Me ndeshje që ka, form ka. Lojtari më rëndësishëm skuadër, që që keni pa nesër, këtë e themi ne nga jashtë, na lejohet me thonë, nuk e thonë ato, po e din vlerat e atit. Edhe pastaj është pikë çuditse se ç'a mund bëjnë të tjerët që është hera parë që luajnë, kupto. Ajo një konsidero lojtari titullar, konsiderohet mungesë madhe, po nuk që. Çfarë mendon treneri? Ajo është prish ekuilibrat e mesit fushës edhe të ekipit apo si prish? Nëse ai rregullon gjitha ekuilibrat, nuk ka pse mos luaj. Ai është në aktiv, ai është në aktiv. Është më pedant në mesfush. Po pra. Jo, me emrat që kanë mesfush, jo ekuilibrat. Ne po themi me ndikim. Ekuilibri pa, dëgjoj, ekuilibri është njeriu që duhet me. Problemi është se treneri e ka parë vetëm në video. Po ma ne treneri e ka parë vetëm në video. Ne ka parë ardhi ka shumë drejt, edhe ju keni drejt. Ne po referojmë. Ka një element shumë të rëndësishëm. Ai nuk i ka dhënë askush të Partizoni me këto dy ndeshje që ti je vëlla lideri kësaj skuadre. Pra nuk po jep këtë sinjal, dhe do të thotë që kushdo që do vijë mund ta marrësh ti informacionin edhe për 2 ditë, edhe për 3 ditë. Pra ai nuk i ka dhënë askujt këtu që ne mund të themi që dikush nga këta emrat e Partizonit mund të jetë lideri i skuadrës. Nuk i ka dhënë askujt. Këto gjëra nuk janë të mira në vit, këto gjëra mund t'i bosh në kampionat. Kur ti ke një kampionat do të ke kohë. Tu s'ka gabime, këtu tu një episod, duam apo s'duam, ne është trajneri i ri tek Partizani dhe futbollistët e tjerë. Dhe mund të jetë me efektin surprizë apo lumë. Tu një episod. Ai e ka dhënë menë se çfarë do bëj, do vetëm luan tani, luan edhe me ne që. Apo luan edhe me këmbë. Apo ai lojës. Apo ai me çdo gjë, po ai e ka dhënë menë ndoshta. Ne po analizojmë se çfarë po bën ai. Ai e tha, unë jam i qartë se kush do luaj. Se çfarë po bën ai? Ai e kanë kokën vetë se kush. Po pra, tha. Te edhe prezi sinjale, normal, se nuk është ai trajner që ka eksperiencën e ka të gjitha. Ne po analizojmë situatën aktuale, se si kush janë anët negative, kush janë avantajet. Gjitha e avantajet që ishe kjo skuadra që ka qenë dhe vazhdojnë tjetë, kur ti fut këtë, kjo nuk është e mirë, sepse një episod nuk bëhet përcaktus, ne shë kamenadi. Këtu për një episod pozitiv ti kalon turin, për një episod negativ, këtu episodet marrin qafë, tu duhet që ti edhe që të arrishtë këtë gjotë, duhet letarët më të mirë, duhet i që i kolaudim prajsa kënë dorë ti. A i duhet formacionës, Starova, i duhet të lojtarë. Shiko, për mu, për mu të them këtë gjoje, që unë nuk do kisha shansë që të bëjshë të rejshë kundështarin, se edhe ne në kanë ardhë me në pa. Qa do, s'ke qam qefti. Ti, me që i ke me pikatore në eshtet misore, ti të fushë atë lojtarë që ti ke në kokë. Edhe formacion që e në kokë, ta kështë po që në fillim. Ok, për shambo, da, se, por, do them edhe gjën tjetër, që ne kemi qenë edhe vetëm me Inesh, kemi pas historira në kalumen dhe kemi lutë. Në mënyra që të zgjedi me trajnerët e ndryshimi të zgjedi vetë. Se Marovardi, dhe shë me thonë këtë fakt, që edhe pa Neshe misore, vetëm e para me dytën, jemi kualifiku në Europë. Vetëm me Inesh, edhe e Neshe pri shkak të arbitrimit që ka qenë nga ngrene futbolë shqiptarë, pregatit janë me Qedonisë, arbitrat kanë shkatru lojnë, do me thonë, po thuj se vit për vit. Edhe janë marë rezultate pozitive. Kone teshme. Kone vejgurit. Ti eshë sepse duke shpresu, duke qenë super optimist, ke forma lojtarëve dhe ke shpirti, pa pas formën më të mirë. Mirë, dakord, do kemi mundësi të flasim gjithsesi, kam përshtypjen në seancat e mbetura të Partizanit, Matondo do t'inserohet dhe duhet lexuar trajneri realisht se qëfar peshe perceptona e i që duhet ketë në skuadrë, naturisht duke ditur dhe storyboardin e lojtarit në tentativën e ti për të mos shëndruar të Partizani, por dhe në rezistencën e klubit që i bëri me dije që është kontrata ajo që prevalon më tepër se sa një vrull. Do flasim e në puntatet e tjera, flasim pak për Vllaznin tani, mos ta mbajmë gjatë, kam Elvis Plori në i lidhje Skype. Plori, përshëndetje mi mbrëma. Përshëndetje mi mbrëma gjithëve. Faleminderit, jam me Sulejman Starovën, Nevil Deden, Ermal Tahirin dhe Art Bearin. Mos lutje dhe më qenë në studio. Faleminderit Plori që na u bashkove sot për të marrë një opinion më tepër. I knaqur jemi Vllaznin, kjo pyetje e parë thjesht. I knaqur mund të them kur të fillojnë rezultatet dhe puna shikohet ajo si është bërë deri tani. Tani është shpejt them, por mund të them jam i knaqur me mënyrën se si
se si po punojnë dhe mënyra se si po shkon stërvitja. Pra, dëshira, entuziazmi dhe puna që po bën stafi të gjithë bashkë, duke se ka shumë seriozitet në skuadër dhe kjo është një pjesë e cila më kënaq. Nëse Abilalia i rekomandoi Zekić, presidenti Demi, ju i rekomanduat me Mellin, erdhi si një rufen qell të hapur, pa paragjykuar, le të themi, profilin e atij treneri, gjithsesi se është një trener ambicios që ka punuar, po pse shkuat në atë zgjedhje që askush nuk e kishte menduar? Po, është fare e thjeshtë nga propozimi i sezonit të kaluar, Vllaznia kishte shumë lojtarë të cilët ju mbaroi kontrata, pra plot 13 lojtarë të cilët ishin me kontratë në dorë, pra me kontratë të mbaruar dhe mënyra dhe koha dhe strategjia e gjithë klubit është si të bënte një ndryshim, sepse edhe presidenti nuk ishte se ishte shumë i kënaqur nga rezultatet e një vitit më parë, pra e gjithë puna e një vitit më parë, pretendimet e klubit ishin më të mëdha se sa ato që arriti. Që që menume se të ndryshojmë diçka, të rrisim pak entuziazëm në klub, që jemi pak më kërkus. Dhe me Melli ishte një ide e cila njëra se si ka drejtu skuadrat ku ka punu, në ka ba që të menojmë mirë në zgjedhjen e ti dhe është i përshtatshëm për filozofinë e re që ka klub. A mund konsiderohet Plori një Vllazni low cost? Jo, mund të them se është një Vllazni e cila po ndërtohet hap mas hapi, nuk jam duke u nxituar unë dhe stafi dhe presidenca dhe gjithë bashkë, nuk jemi duke u nxituar shumë për me marrë vendime, për me marrë hap ose me thonë më thjesht për me bërë pjesë të skuadrës lojtarë të cilët nuk i njohim mirë. Kemi marrë disa lojtarë të cilët unë i njoh shumë mirë. Jo, është vetëm fillimi, nuk mund të them ashtu, është vetëm fillimi, them se është nërtu një skuadër e cila në përbëmje ka një moshë relativisht të re, por lojtarë të cilët them si kanë bërë mirë në skuadër ku kanë qenë më përpara dhe moshë re e tyre është një ambicie më tepër dhe një entuziazm që na tregon një sheja të cilat e ne i kërkojmë dhe të fusim në skuadër këtë mënyrë, këtë filozofi. Dhe janë lojtarë të cilët po të kthesh pak mrapa, janë lojtarë ku të gjithë pjesa më e madhe e tyre kanë prek ekipe kombëtare. Kjo është një pjesë e cila është futet më anë strategjia këtu. Megjithatë, shumë largime Elvis disa prej më bëri përshtypje në mos gaboj një deklaratë me Mellit kur kemi pasur para disa puntata, kështu që vjen një moment që klubi si mban dot me zor një pjesë lojtarëve. Po, nuk është vërtet, tani ato lojtarët në momentin kur ju marron kontrata, ato kanë bërë zgjedhjet e tyre dhe kjo është një gabim që klubi ka bërë, mendoj unë, dhe gjatë analizave që kemi bërë bashkë me presidentin dhe stafin, është një gabim që kemi bërë në të shkuarën, pra kemi lanë shumë kundër lojtarë të cilët me mbaru kontrata, pra me kontrata afatshkurta dhe këto janë ato të cilat duhet nxjerrin mësime. Dhe ne po aplikojmë kontrata më afatgjata në mënyrë të atilë si mos të rrim duke ndërtuar çdo vit një skuadër të re, por të kemi një skuadër të cila të jetë me bazament dhe me një statut tjetër në format. Në format. Ka Plori në një pishman për lojtarët e larguar që do deshte realisht të mbante, po ishte i pamundur nga disa rrethana? Të them drejten, mund të përmend Gurishten, i cili ishte dhe kapiteni i skuadrës, por gjatë takimeve dhe gjatë bisedave që kemi pas dhe për para se të bante zgjedhjen e ti reagimin si bani në Bulgari, them se ishte normalisht një produkt i joni dhe një lojtar i cili ka kontribu për skuadrën, ishte dhe në momentet e fundit kemi qenë në kontakte, por reagimi ti jashtë ishte edhe për karrierën e ti ishte një mund të them e quajtur një plus dhe ajo ishte një pjesë e cila e kishim deri minutat e fundit e mendoshim pjesë tonë. Plori, do desha të marr një opinion, sepse në fakt, okay, kjo mund të shërbejë edhe si temë në vijimësi, po duke qenë në postin e drejtorit, mos në tregun shqiptar, po rritet artificialisht çmimi lojtarit përkundër asaj çka japin në fushë. Po, duhet të analizohet me vullësi kjo, sepse të gjigosh atë pjesë, them se
Ndoshta, duhet marr pak më përpara, duhet më ndonjë më përpara se si kanë rrjedhë ngjarjet në futbollin shqiptar. Vëllim them se futbolli shqiptar ka një rritje, duke pas një rritje, them se edhe normalisht është rrit pak tregu dhe ana financiare e sportistave në Shqipëri ka marr një rritje, goxha rritje, duke krahasu me dy vite më përpara, të cilën unë isha pjesë e vaznis, pra isha në përgjithësi të gjithë kontratave të cilët i kemi afruar dhe janë bërë pjesë e ekipit vaznis, kështu që, por duke pa me në një këmë tjetër, në një vështrim tjetër, them se futbolli ose Superliga Shqiptare mund të rënditë tashmë në qofë se më përpara 2-3 ose 4 viteve ka qenë e 6-ta ose 5-ta, 6-ta, 7-ta, mund them në këto ligat ose në Balkan, them se tani është goxha është rritë dhe duke u rritë kjo, normalisht është rritë dhe me anë të ardheve të lojtarëve të cilet më tepër janë lojtarë të cilet vinë nga Serbia, nga Mali i Zi, nga Macedonia, nga Kosova, pra është një trek i cili tashmë them se e ka thy tregun dhe kjo vlerë është tumër që vinë Shqipëri, ka rritë dhe futbolin shqiptar. Unë them se mas kampionatit të Serbisë dhe Kroacisë, unë them se edhe Slovenia dhe diku 2-3 skuadra, po Shqipënia ka një kampionat shumë të fortë, duhet vlerësu. Pra duhet vlerësu këtë kampionat, une tashme, une kam pas fatin dhe kam ka disa vite të cilin nësi të mos futbolin e Malit të Zi dhe Macedonis dhe to Kroacis kam ndjek nga afrë, kam ndjek shumë neshe, por futboli në Shqipëri ka një rritje dhe kjo rritje ka ardhë dhe falë tyre pagesave të cilin shumë litarë të kësaj shumë litarë të Balkanit afrohet këtu dhe normalisht është rritë pak të regu. Të pakten zyrtarizim jo, po të pakten mua më thonë edhe nga Shkodra dhe tani që ju flisni që krymi është çështje e mbyllur, do tjetë pjesë e vllaznis. Tani duhet të ruajmë pak etikën dhe nuk mund të flasë. Krymi është nën kontratë në një skuadrë e cila dihet atje dhe në këto momente ne normalisht e kemi qef dhe kemi dëshirë që ta kemi pjesë tonë. Dhe në momentit kër është largu krymi nga Shkodra ka pas një ndikim goxhat ma në opinionin sportiv dhe këtu në Shkodrë, pra është një djali cili është rritë të këne dhe kemi shumë dëshirë, ta kemi pjesë të ekipit, por në shtetë etiket nuk më të flasim. Kjo është sakt, është korekte. Ndryshe ka Tirana e Partizani që kam patur, le themi, kundërshtar kampionët e rajonit, ju keni pasu kundërshtar më modest, a shiknaqur trajneri Priori dhe ju vetë, ku shikon që vllaznia mund ketë një pik debull? Kundërshtarin e tashme, që në momentit se është autorti është bëjë ditë kundërshtarin, nuk mund them një kundërshtarin. Jo, e kisha të kundërshtarët në miqësore, keni pasur më modestën. Kundërshtarët në miqësore, them se kemi bërë një fazë mirë përgatitore, kemi pasur kushte jashtëzakonisht mira dhe kundërshtarët që patëm atje nuk mund t'i quash kundërshtarët të cilët modest. Ajo janë kundërshtarët të cilët futbolli atje në Bosnjë është goxha i mirë dhe ka cilësi, por gjithsesi nëna ka shërby, kanë qenë tre miqësore ku dy ishin me një nivel goxha të mirë. Në kanë shërby për këtë punë si jemi duke bërë. Pra, për konsolidimin e skuadrës, e sa me te për neqet, sa me te për minuta, është një skuadrës të pothu e se re dhe të duhet të marë sa me te për minuta dhe sa me te për të lujt njëri me tjetër, njërë të tjetër që ta kuptojnë sa me mirë njëri tjetër. Për para se t'japë fjallën se do deshte edhe Starova të të pyeste për diçka. Plori, le temi një 3-4-3 apo një 5-4-1? Ku knaqi, ku në mes është dhe knajësia e tifos dhe Shkodran. Këtë do preferon të dritori? Unë mendoj se jemi duke për shtatë dhe filozofia të ranejt, por atë qësa kam diskutu dhe me stafin, unë mendoj se nuk mund t'jenë strategia përfundimtare e neshëve të kupave të Europës me kampionatit. Pra, ne jemi bazu të kundështari dhe jemi bazu të skuadrat e cilin kemi nërtu, por kemi akoma vende të cilat ne mund t'i plëtsojmë gjatë rrugës, gjithsesi ne mendojmë vetëm për neshën e konferencë ligës, pra për momenti jemi të fokusum të kë linfildi,
Dhe pastaj duhet të mendojmë për më gjatë për sa i përket strukturës dhe mënyrës se si duhet luajmë. Pastaj interpretimi 3-4-3 ose 5-4-1 është në varësi dhe të lojtarëve, mënyra se si interpretojnë fushën e lojës, mënyra se si e marrin komandën ato dhe mënyra se si i përgjigjen asaj çka kërkon trajneri, varet edhe jo vetëm prej nesh, edhe prej trajnerit, por varet edhe prej kundërshtarit. Ndryshime deri minutat e fundit, duke pa edhe kundërshtarin, duke pa edhe filozofinë që kanë mund ta quajë futbollin britanik, pra kanë një lojë e cila mundon me lut me topa gjatë topin e dytë me agresivitet, mundon me lut me krosime, na duhet në një pjesë e vëmendshme e mbrojtjes, po gjithashtu na duhet një mesfuqi e cila nuk u lën shumë hapësira, kështu që mendoj se stafi po punon dhe po punon shumë seriosisht në këtë prizëm, nuk është vetëm ato që shifën fushën e lojës, ne po punojmë në çdo aspekt, pra duke punu dhe me skautista, duke punu dhe me video analisa, i kemi kalu në analizat e thellat e skuadrës, pra ka një përqendrim dhe mendoj se jemi duke bërë më të mirë, gjithsesi gjithë që varet nga rezultatit për cilët mund të marim në Starova. Mërama Blori, edhe unë paka shumë kjo ishte pytja. Kush është mendimi jotë që dëlyme Melli, se ju bashkë rini, që ke pa skema me mbrojtja me 4, mbrojtja me 3, edhe si duket si pasteje skuadrën, dy fazët e lojës? Talin e kemi provu në mjësore të dy modelet e lojës, ti je një specialist i mirë dhe nuk besoj se më kupton shumë mirë në momentin kur diskutoj për skuadrën, dhe përsa i përket pytjes në fazat e lojës, thëmë se në fazën defensime kemi po mjaftë mirë dhe në të ndeshët testuse, por edhe në shtancat stërvitore, shaf pak problem fazën e sulmit pjesën ofensive, jo vedem këne e shife gjithmonë në futbolin shqiptar pak e më tepër, sepse vetë ato që shënojmë dhe ato që mundëra është me fështirë të punërë të fazën ofensive, dhe aty është e shikoj pak problem, do është ta manovra sulmuse nuk është në atë stadin e cili ne e kërkojmë ose e mendojmë letër ose e mendojmë në analizët si pojmë njëri me tjetërin, por gjithsesi duke po dhe shpejtësinë wingerave që s'ka aktualisht vaznia sot, mendoj se mund të gjejmë pikat e dobta kundërshtarit dhe shpresojmë të godasim me shpejtësinë që ne kemi, sidomos në pjesën e krave, në pjesën anësore, pra winger. Po, për ta mbyllur Plori, faleminderit dhe suksese. Faleminderit dhe suksese, thot profesor Starova. Ne kemi patur dhe diskurs të për çfarë do të luaj Vllaznia. Ka qenë diskurs interesant ky derisa pati dhe një prononcim të presidentit Xhaferi që Vllaznia luan gjithmonë për titull kampion. Tani, presidenti ka tregu se këto vitet e fundit se sa seriosisht është fut në botën e futbolit në Shqipëri. Pra, në asnjë moment nuk e, unë e duke njoftë dhe shumë mirë, në asnjë moment ai nuk futet në kampionat ose me mendimin si po futem me kalu Vllaznia është një emër i madh i futbollit dhe ai e di shumë mirë, kështu që ne çdo herë si do të futemi me ide të qarta, pra se është bë pak më duket kjo shprehje si është diskutuar sa vite se në Shqipëri futen 10 ekipet dhe duhen me dalë kampion. Ne jemi duke ndërtu një skuadër e cila është e re, por nuk do jetë një skuadër e gjitha e re. Ne kemi një skuadër në një përbëmje e cila është pavarësisht se ka një shumë lojtar, por ka pas shumë lojtar. Pra ka pas 3-4 lojtar për rol vitin e kaluar dhe ne nuk duhet të mendojmë se ka një 12-13 lojtar dhe skuadra ka më të pashunë. Tani kur po bësha gati me një emision, po mora rezervën shkrua disa, po bëna një formë përgatitje dhe të mendojnë se Bala, Mala, Qoba, Boshnjaku, Alivoda, Haka, Ismaili, Juric, janë lojtarë të cilët kanë mbajt një gojja pesh vitin e kaluar. Pra nuk është Vllaznia se ka një katër lojtarë dhe ka mbet pa lojtarë të cilët dhe po ti mësh në total këto kanë luajtur rreth 70% të ndeshjeve të vitit të kaluar. Pra një skuadër e cila me tamam janë largime, disa largime dhe ne e kishim dashur siç e diskutuam më përpara, ishin pjesë e jonë, por disa largime të cilat kanë pas shumë pak minuta në skuadër, ato largime ne i quajmë largime, por me shumë pak minuta, kështu që skuadra është do kemi marrë përsëri disa lojtarë të cilët ne pretendojmë se janë lojtarë të mirë dhe do forcohet përsëri, pra Vllaznia do jetë gjithmonë në pretendim. Kishim bërë paktin për pak minuta, po do të kërkojnë ndjesë dhe mirë kuptim. Neville. Jo, pa problem.
Përshëndetje drejtor Plori dhe uroj suksese ty bashkë me trajner Memeli. Morë shkas nga vetëm nga urime më të bëhet çefi se do bëni një në një gatë. Presoj që do bëjmë një shëmbëtore. Inshallah shkoni sa më gjatë mos keni mundësi më lut miqësore, po kismet. Jo, morë shkas nga kjo, nuk do bëja pyetje, jemi sinqert, bile si kërkova edhe Çarçanit. Leje mund të bëj pyetje. Morë shkas nga fundi përmendet disa emra. Nuk marr, nuk jam nga ata njerëzit që do të them që pse lëfkos ose pse ashtu, strategjitë dini ju dhe vetëm ju. Përmendet Çopën, Alivotën, Smailin. A ka vend për këta që këta do marrin pesh më të madhe se sezoni i kaluar? Sepse shoh që derisa ju keni si në plan të parë qarrin, por do të thotë që kur ti i beson portën atit, në çdo pozicion ti je pak më komod. Normalisht i po dhe nuk e kam as pak frikë këtë pjesë këtë diskutim, sepse një nërë arsye të cilat ne noshta dukemi sikur nuk po bëjmë lëvizet më aja është kjo, sepse ne e kemi tregu dhe vidin e fundi se kemi pesu portën qare gjitha ndeshjet e kupës. Pra, është një djalë si e kemi marrë që në moshën 7-vjeçare dhe po e stërvisim, e kemi sjellë në një pikë ku them se kjo pikë tashti është një pikë e kyçe për te dhe ne duhet të bëjmë një hap të cilën duhet të ndihmojmë këto djemë dhe të japim mundësinë për me luajtë futboll. Pra Çarri është një 22 vjeçar, i cili nëse nuk mundet me luajtë 22 vjeç kur do luajë. Okej. Dhe ne jo vetëm pika ime, më ndiq pak të lutem. Tani derisa keni këtë politikë për Çarrin, e keni këtë standard dhe për tjerët, sepse shoqja Ali Vodës, nëse vjen Krymi dhe Boshnjaku, sa minuta do marrin? Do marrin më shumë se sa vjet kur i dha Josa apo do marrin më pak? Edhe Smaili morë Dragoshin. Pra se ka diferencë dhe moshën, dhe më të 1-2 mish me 1-2 mish. Edhe tek Çoba, do devi besoj që tani ju keni bëj investim më të madhë. Dhe më thënë, në thonjëza, paguat më shumë do devi se Çoba, në gjykimin tim, do shë jam gabim në djesë. Se është trener, nuk është trener Plori, gjithsesi. Jo, shumë një drejtorja. Unë mërë shka, unë të regova fair, nuk do bëja pyetje, jemi sinqert. Po, Plori. Absolutisht jo, unë e kuptoj shumë mirë dhe nuk ka si tendencë të lutem, është vetëm për gjithë njerëzit që na ndjekin, të lutem. Jo, e kuptoj shumë mirë dhe po mundohem të sqaroj pak këtë diskutim që bëmë bashkë, nuk e marr si pyetje, e bëj si diskutim midis një trajneri ose midis një trajneri. Falenderoj. Kjo është një pjesë e cila ne me të vërtetë këto lojtarë të cilët kanë dhënë shenja pozitive, siç ishte diskutuar me Çarrin, por edhe Ali Voda dhe Smaili, janë lojtarë janë produkti joni dhe kanë dhënë me të vërtetë shenja pozitive vitin e kaluar, ku Ali Voda është aktivizuar me 80% të ndeshjeve vitin e kaluar. Po ashtu edhe Smaili, po vetëm javën e fundit i cili bani një ndryrje në gjykim pastaj ministri i disa ndeshje kur nuk luajti ndeshjet e fundit. Pra, dhe strategjia jonë është ti besoj këtyre djemve në vit. Kështu që edhe lojtarët të cilët janë ofruar, normalisht edhe Dragoshi është ofruar një djalë i cili ka ambicie, një djalë i fuqishëm i cili të kërkon për me luajtë futboll edhe me ecë përpara, është ofruar sepse ne nuk mund të marrim vetëm një lojtar për një rol, sepse kampionati është shumë i gjatë. Duke qenë kampionati i gjatë, ka dëmtime, ka probleme dhe duke menduar si vetëm Smailin atë rol, të marrim edhe një tjetër nga akademia më të ri, them se është një risk shumë i madh. Pra, duke pas edhe riskun shumë të madh se për me ndërtu një skuadër, duhet të jesh i qetë dhe nuk duhet të kesh mendimet e tjera anko. Pra, mendimet i kemi standardizume, këto janë lojtarët të cilët kanë dhënë shenja pozitive gjatë kampionatit të vjetshëm dhe ne do japim mundësinë maksimale këtyre lojtarëve që përmendem. Edhe nëse mund vi Krymi apo kush do vi, se unë them se do vinë edhe dy tjerë në mesin e fursë, Ali Voda do jetë primari për me lutë në skuadër. Duke diskutuar dhe me trajnerin dhe me stafin, pra këto lojtarë të cilët kanë marrë shumë minuta dhe ne na kanë dhënë shenja pozitive, si ne duhet të kemi një moment si duhet të besojmë, them se këto nëse janë zot ta marrin informacionin dhe tregojnë sa më tepër punë të mirë që kanë bërë dhe nuk do i mungojë besimi, kur e mund ta quajnë thojza, ka pas shumë vite që në Shkodër nuk e kanë marrë këtë besim. Kështu që ne personalisht e kam vendosur si këto, jo vetëm këto, por të gjithë këto lojtarë të cilët kanë dhënë shenja pozitive, të japin maksimumin dhe ne as do na dhe më mirë ndjena në përzgjedhjet e tyre. Beari, hardi lutem. Jo, unë thjesht do konstatoja me kënaqësi që ajo
Merak që kishim ne në fillim për boshatisjen e Vllaznisë pas atyre largimeve, dal nga dal ka marrë formë dhe Vllaznia është pothuajse e plot në gjykimin tim dhe unë desha të komplimentoja gjithë stafin visin të parin, po edhe stafin teknik, që e ka filluar këtë mbushje të Vllaznisë nga mbrojtja, nga thëmbra Akilit që ka vuajtur vjet në gjithë kampionatin, Stojanovic, Juric edhe Qesh, një jamër që ki vështirë, kështu, po që japim bashkë me Dragoș. Pyetje Ardi? Por nuk duhet. Me diev. Qesh me diev. Pyetje. Shumë, shumë. Ardi, lutem, përveç konstatimit se të mos ta mbajmë, pyetje. Në kuadër të futbollistëve Shkodran, që këtu janë të pafund, se u diskutuan gjithë, po është Paulo Pjeshka, është Spaia, Pusi, Paloka që ka pasur vet visi i ka drejtuar te unë 21-shi. Nuk shikoi Dela gjithashtu. Nuk shikoj nga unën të mëdhjeta e vjeqme e Vllaznisë. Kevin Doda mund t'ishte një... Po, po, ishim dhe... Willi Cungu... Kishim dhe tre lojtarët, dhe tre lojtarët e cilët kanë qenë pjesë e 19 vjeqarëve të Vllaznisë, ku ishte Dodaj, ku ishte Cungu, po ishte dhe Zaganjori. Pra dhe ato tre janë pjesë e të kuadrës. Pra une e konstatova më përpara, po do jenë për sëri, do jenë dhe ato të cilët kanë qenë e 17-a, sepse ne kemi një brez shumë mirë të 17-qarë, por gradualisht kemi nërtu një strategji, e të strategji duhet tjetë të klubi, dhe ato, une kam bashkë me stafin, kemi nërtu një strategji që ato të 17-të bëjnë pak hapa më tepër, pra, cilë dhe pëtot, ato si kanë dojtë kampion të 17-a, do lujnë të 19-a, nuk ka në si moshan, që ose kalonë atë do lujnë direkte e së të ishi. Dhe e stenjishit do ketë një harmonizim komplet tjetër me skuadrën e parë. Pra, çdo lojtar i cili nuk aktivizohet, po e them tani në studio si nuk është gjë e qetë, çdo lojtar që nuk do aktivizohet tek ekipi i parë, qoftë dhe kapiteni i skuadrës, do luaj ditën e javës, pra mas dy ditë do luaj të stenjishat. Kjo një strategji e cila do njeket se do marrë minuta sa më tepër dhe tjenë. Plus kësaj, do jetë dhe harmonizimit, të cilin unë e tashme i kam futë të strukturët e reja. Në ekip, do jenë dhe harmonizimi dhe njofja mes njëre kjetën. Pra në momente kur vi një lojtari nga 17-a, 19-a, apo 21-shi të ekipi parë, jo të pritet nga lojtari të ekipit parë si mos ja di emrin. Pra, mënyra se si të të pashpunojnë këto ekipe njëri me tjetërin, duhet të familiarizohen dhe të njofin dhe të kenë sa më të letë pashpunimin dhe shkryen me masën ose me ekipin e parë. Kjo është një strategji si une nuk e them këtu në studio, por do e vend zbatim dhe ka fillu zbatimin që në momentin ka marrë nga Bosnia, sot ishte të kënjëse njësha ku e kanë fillu së të vitin dhe nuk do përshojnë asë njerë, ditën e shtunë do ketë një neshe kontrolit për të kutë një piesë dhe me njëse njësha, pra do jetë komplet një strategi tjetër mënyrë të atilë që i mos në rëtojnë ma këtë lojtarë të cilët ne që apo heqin për me i ba dhe të na ikon dhe të na largohen ose të vazhdojnë me ekipet e tjera. Do pojë maksimumin që të majmë lojtarët më të mirë, sidomos, e thash dhe më përpara, lojtarët që prekun ekipet kombëtare, do jenë ato të cilët do jenë më të për të evidentuar. Do të mbyllim Plori me një nga cëfim timin, Dashamirës, kur do bindet Plori që të vërë një trajner Shkodran të Vllaznia? Po, nuk është vetëm Plori në të vendimare, pra, se duhet jemi të qartë. Nuk është vetëm Plori, Plori është në rolin e drejtorit. Apo rekomandusi. Je, rekomandus, po. Unë jam një, unë mund të aqyri vetëm drejtorit, ashtë kanë fillu quna tuk e luës me mund. Thonë drejtorit, zina me thonë drejtorit, se janë quna me thonë profe. Që që atë janë sugjerime, po për momentin ne, asë një gjanë nuk është me konkluzione ose me pjesë të marrume. Për momentin është po e arsyshme kjo pjesë që të mos jetë një trajner nga Shkodra dhe ndoshta në vim edhe ne mund të diskutojmë dhe mund të rekomendojmë, por gjithmonë është një konsult mërëna familjes. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi, ndjes se të mbajta gjatë, apo të mbajtim gjatë. Me gjitha të, ishte kënaqësi, faleminderit, ishim me Elvis Florin, drejtori sportiv i Vllaznisë në këtë lidhje, Skype, Ermal, në një rezume të asajt që ka Plori përcolli si perceptimi Vllaznisë së re. Ai e përcolli një herë para që kam pas shumë lojtarë Vllaznia dhe po të shofësh me emrat, gjitha 8-9 lojtarë të Vllaznisë janë lojtarë që kanë luajtur dhe kanë marrë peshën për 70% të kampionatit vjetshëm. Po. Kështu që ka marrë dhe 3-4 lojtarë të tjerë deri tash, do marrë edhe 2, thotë ai do bëjnë 6-7, kështu që kompletohet komplet ekipi duke futur edhe lojtarë të ri që ai kanë në mendje për të bërë, kompletohet ekipi dhe bëhet
një ekip kompetitiv që gjithmonë Vllaznia me emrin që ka siç e njohim ne dhe siç thot drejtori, do shkoj për të kapur objektivat e caktuara. Por mos harojmë, është një Vllazni e re për sa i përket edhe stafit, edhe drejtimit dhe do kohë për t'u parë. Numrat e lojtarëve nuk i mungojnë, blerjet nuk i mungojnë. Besoj që të jetë sa më kompetitive, pavarësisht se ne mund të them jo low cost, jo kështu, se jemi mësuar gjithmonë që të marrim lojtarë me shuma të mëdha tek Vllaznia, që kanë qenë vjet, por mos harojmë që edhe lojtarët që kanë ardhur, shumat nuk janë të fort vogla, sepse nuk vjen më lojtar në Shqipëri, apo tregu shqiptar është rritur në atë lloj mënyre që shumat tash janë aty. Kështu që besoj të jetë kompetitiv. E ceku pak Staroa, e ceku ndër të tjera që është përfolur për largimet, tha po jo se ka pak lojtar me peshë dhe përvojë, për mendi Balajin, Satmala, apo lojtarë të tjerë, dhe në që është cekur atakuar Vllaznia. Do i përmendëm ne para dy javësh, sonin e parë Vllaznis, që ajo, në nuk është nuk e dinim atë se sa lojtarë ka ngel atje. Edhe janë lojtarë goxhat mirë. Sigurisht që me shpresën që ti Mala për shumë, të vazhdoj me rendimentin e vetë që ka bo diferencen. Me shpresë që Bala të rrisi nivelin këtë vitë, në krasi me efikasitetin, të rrisën efikasitetin. Me ato ndeshjet e vjetshme. E mbylli mirë, inshallah shpresojmë. Të shti, po të veshre edhe pyetja që ishte, që unë kërkohet din dy faza, se aq është loja e futbolit. Po me kuriozitetin sa është rregullu skuadra, se ajo që themi ne që gjoja më e kollajshme në thonjza është të rregullosh fazën defensive që kanë çalu. Edhe pa shenja optimizmi që skuadra ka goxhu, ishin të kënaqë pak në fazë defensive me problemet që ka ana ofensive ka gjithë bota, kupto, dhe në fund fa aty e në qikë në dorë edhe të lojtarit për të botë diferencen, kupto. Nuk e di me siguri që se të ashi traguardi parë është kualifikimi. Kjo është më rëndësishme për klubin, edhe do kënë kohë gjatë kohës sigurisht që të bëndë ndërhyrë e tjera për lojtarë qësorë, se nuk ka për të nejtë që i masme. Drejtori, pak të mplori e theksoj që nuk është korrekte, me gjitha të mediat shkodrane dhe raport naturisht gjëmojnë e bëjnë fakt kryer i këthimin e krymit që është një vlerë shtuar për skuadën. Po të këthet, krymi është realisht, është ashtu si thoni ju, po pastaj është për të parë se si trajneri Memeli do vendosë si të luaj. Sepse është dhe Boshnjaku, aty është investim që nga viti kaluar, nga sezoni kaluar, është alivodë një investim po i klubit, është për të parë, gjithsesi. Ndoshta, Plori ka drejtë, ne kemi folë para kohë, ndoshta kemi pas sa info jo të vërteta që... Apo ishim në fazën që vetëm iknin? Jo, po them, doja thujet diçka tjetër kërët, t'jemi sinqertë. Po mundohen t'jemi pragmatist, t'kallon njërë kupët e Europës, vësaj ata mund bëhen akoma dhe më prepotent në thonjëzën, sportivisht, për ndërtuar skuadën prap nga e para. Dhe tani, kur ne flasim për 3-4-3 apo 4-5, apo 5-4-1, do thot që ata duan vetëm të kalojnë njërë konferenci. Janë fokusu këtë dy neshë. Objektivja fa të shkurëtër. Pa tjede. Ndërsa krymi në shdo moment, si tani, si më pas, do më thënë, para Kupës së Evropës, pas Kupës së Evropës, është një vlerë shtuar për Vllaznin. Se kanë marë, nuk është se nuk kanë marë, edhe aji që ka ardhë nga Malta, Sala, është një mes fushor që ka ardhur, që është po mes fushor qëndre. Ajdari, po, janë lojtarë që janë blenë në mërkato. Di që edhe Taipi është në bizetime për të ardhur në Shkode. Po, e vërte. Belica, po, për flitë Belica, po, ashtu, këshu që kanë qarkulluar disa emra, që vërdetojnë këtë që thot Nevili, që të kalojnë këtë pjesë dhe pasaj në merkatu e tyre të jetë e hapur. Paku skepticizmi me deti madhe, duhet një sprove madhe, me Melli ishte i qetë kur folëm në një lidhje Skype, Plori nuk është e nga cova skepticizmi, themi ambienti që kodran, kuptohet, disesi, po. Skepticizmi që do lidhe gjithon një, do ndryshon të kur Starova, një kualifikim të urin e parë, do jep të krejtësisht tjetër vitalitet dhe adrenalin dhe besim ekipit. Ati edhe besim edhe... Para do javë, se duke të thonë... Para për tjetër, shumë rëndësishme. Optimizë dhe euforia, s'ka gjo më të mirë kur... Kalimin në shurë të parë, shumë në blerje tjera, re. Kjo është e vërtet. Është... Po fitohë minërishë 4-5... Kualifikimi s'jelë një entuziasm pa-pam. Kualifikimi. Së do mos i dyti. Së do mos edhe i dyti. Po shtë numërin së të gjumë.
e fudorin çik më shumë xhep presidenti, janë lidhë me gjithë gjonat. Pra, që do thonë, për ta bosë kuadrën. Me pak fjalë, Ermal është një bast i madh për mënyrën e strategjisë zgjedhur, dhe që edhe për të dhënë që shiko, vjet u shpenzua pa fund dhe nuk shkua më kërkund. Dhe vetëm me shans në 5 minutat e fundit kapëm Europën në balç. Pra, dhe një kohë që jemi pavarësisht se Plori me modesti nuk e pranoi, por tek tuk mund ta quajmë pak low cost. E jemi një vllazni krejtësisht tjetër, nëse ndodh kështu, dhe ja pra që funksionon dhe kështu. Shiko, ne duhet të fal. Kjo është sfida në fund fundit. Unë deshë me thonë çik se më që përmend atë, duhet më thonë anën tjetër, po. Kan qenë nga më fatkeqët. Lojtari më i shtrenjtë i skuadrës, pothuajse sa ne e bëni. Kush? Më ndihmoni, Latifi. Latifi. Latifi, po, më i dëmtuar, po. Kryesori. Më i pagumin i Shbale. I superiorit. Shbale. I superiorit, për Latifin, po fashtë. Pardë bale, jo, pardë bale, pardë bale. Asta erdi male në momentin më decisiv, u dëmtu dhe i. Edhe, ka pas edhe këshu fatkesi, shkupto? Nuk o fatkesi me janë gjera që ndodhin, i shëqyrojnë qdo skuadrë, të shëqyrojnë vetëm bazi. Ska se skuadrë tona... Pra, Proza ka qene fort shumë, si do që tjetë. Pastaj Latifi ka qenë mosarojmë, jo i dëmtuar, po dhe i pezulluar nga klubi në disa ndeshje. Mosarojmë këtë. Ajo ishte fundi, më që. Ajo ishte fundi, ai pati një burgosje sportive disa javë. Jo, për shkak të disiplinës. Kjo ka ishte fundi. Kjo ka 2 anë. Nga ana teknike ne pam fazë defensive që nuk u rregulluan asnjëherë. M'fal, Ermal. Jo, ka personale. Ka gjë, ka personale. Kjo ka 2 anë. Ana parë që është kryesorja është koha e shkurtër. Ekipi i ri, stafi i ri, nëse ti nuk kualifikohesh, atëre mund të kesh problematika. Nëse ti kualifikohesh, që është për të parë, atëre do shohësh se gjërat do shkojnë akoma më mirë edhe për vllaznin, edhe për trajnerin, edhe për blerjet e reja. Kështu që kjo kohë e shkurtër është shumë e rëndësishme për po sepse çdo gjë, çdo blerje që është bërë, çdo stërvitje që është bërë, çdo grumbullim që është bërë, është në funksion të këtyre dy ndeshjeve të këtij turi. Po pra. Ë, nuk është pse po shkojmë në afatgjatë për fillimin e kampionatit. Sigurisht që në logjikën e ndërtimit të skuadrës, skuadra është bërë për vazhdimsinë. Dhe unë nuk them që tani po kaluan një tur, ata do marrin 10 të tjerë, se s'kam kujtojnë në fund fundit të tjerë. Jo, nuk do marrin 10 të tjerë. 2 ndeshje janë pak, 4 janë shumë, se edhe trajnerët kanë nevojë të marrin përgjigje nga lojtarët. As nuk diskutoj. Ti ke thonë gjithë lojtarët që përmene. Po do është konkurrencë po. A do ndryshojë 8 lojtarë? Do ndryshojë mendimin, do ndryshojë mendimin për stafin, do ndryshojë mendimin për trajnerin, do ndryshojë mendimin për skuadrën, janë gjitha këto. Do hyn gjitha tek pjesa e lojës. Do ndryshojë mendimin për stafin. Stafi e ka marrë mandatin 1 vit. Minimalisht një vit apo kushtet si ka kontratën. Okej, për ta parë kjo, për ta parë java e ardhshme. Erti bëri pyetjen e tifozëve dhe skeptikëve. Sepse ai po e them këtu. Megjithatë java e ardhshme pra përkon me hapin e parë në raundin e parë kualifikues, Vllaznia e Ignatia luajnë në transfer, Tirana e Partizani luajnë në Albania Stadium, kanë dalë në shitje dhe biletat në UEFA Champions League për sfidën Partizani bate Borisov. Ku tribuna VIP është 4.000 lek, mëtej 3.000 lek të krahat në tribunën qëndrore, karshia 1.000 lek të reja dhe tribuna në 400 lek për shkak të një sankcioni disiplinor, sektori së masforte është mbyllur në sfidën e Partizanit, kjo ime si një sankcioni mbarsur nga disa paregullësit vogla nga edicioni kaluar i pjesëmarrjes në Kupat e Europës. Ndërkaq që edhe dy ditë më vonë, të martën luan Partizani, të njëjtën do të luajë Tirana, po në Erlbenia, me Dinamon e Batumit, thuaj se nuk ka një përjashtim për shkak vetëm të tribunës Karshi, pra këtu nëse te Partizani është 10.000 lekë, Tirana e ka vlerësuar 15.000 lekë tribunën Karshi, pra çmimet e biletave në dy sfidat respektive, Partizani bate Borisov dhe Tirana Dinamo Batum, ndërkaq ditën e enjte në Erevan, Ignatia do të luaj me Aratin vendas në orën 17 me orën lokale të Shqipërisë, teksa në orën 20:45 në Belfast, Vllaznia e Memellit do të përballet me Linfieldin. Mirë, kthehemi përpara se të shkojmë tek prejgja, edhe ndreca mund tjetë pas futbolistit Azer, prezentuar edhe ndreca mund tjetë një ardhje e re e Ignatia Starova. Ndreca? Po. Që ishtë lojtari i Kuksit, po dhe i Laçit, që u përfol, që do shta zjodhi e Ignatia nuk e kanë zyrtarizuar, por mund tjetë një forcë reale për formacionin titular të topës, jo për Kupat e Europës, them tërsi. Jo për formacionin, jo thjesht për formacionin, për skuadrën është një blerje mirë, thëmë. Që do të animoj skuadrën. Kreu majtë.
Krajmajt, po. Është një lojtar që është lakuar jo pak herë në Vil. Flite që Ndreca shumë kohë ishte në bisedime me Dinamon. Pastaj Ndreca do shkonte jashtë, po. Shpresonte jashtë superiores tonë në jashtë Shqipërisë. Tani është vlerë shtuar për Dinamon. Në Tiranë më duket sikur fol fillim, ë, apo kam nëpërtym unë. Ka qenë kulluar. Intensive ka qenë Dinamo dhe jashtëtet, jashtë Shqipërisë. Pastaj kjo e Ignatës tregon që Ignatë po tregohet e zgjuar, ndoshta dhe guzimtare. Momentin po merr gati ka 12 mirë për momentin në futbollin shqiptar në superior. Ai lojtar dy futbollistë ka vite që po luan. Pozicion po. Ka vite që po luan mirë dhe edhe e meritonte një skuadër të tillë me këto ambicie të tilla. Sigurisht është edhe konkurenca për formacionat. Për formacion kjo patjetër. Mirë, ne do të flasim natyrisht do t'i japim më zë edhe ditën e diel, sepse afrohet në javën e ardhshme, hyn pra në javën e sfidave zyrtare eliminatore. Do t'i japim më zë, po natyrisht përfshir edhe Tiranën që është kthyer nga Ohri e ka fituar sot me formacionin e Durrës 2-1, po do të ndalim më gjatë me Tiranën ndoshta duke patur edhe një zë më teknik në puntatën e ditës së diel, duke qenë se gjatë kësaj kohe në fazën përgatitore kanë preferuar nuk janë preferuar daljet publike, po thjesht citime respektive për te ekranit, po kemi kohën, puntatën e ditës diel, shkojmë pak tek pregja tani, sepse jemi në pjesën e fundit, e të shohim si do të komportohet Starova. Bujari, riteksojmë dhe njëra, e çështja e pozicionit jashtë loje, nuk ishte rregull, po ishte thjesht një zhurm mediatike dhe një propozim. Propozim, nuk ka asnjë lloj ndryshimi, ka unë thash disa nene, rreth 6 nene të rregullores futbollit, më tepër kanë ndryshuar në terminologji sesa kanë ndryshuar në nen, pra për të futur diçka të re në futboll. Për shembull, vetëm kjo goditë penaltive quhet tash gjuajtje penaltive. Artikulime fraze. Vetëm artikulime, vetëm artikulime, nuk është se kanë kuptoj. Sa raste kemi për sot, Bujar? Po, kemi 6 raste, kemi dhe Ermalin sot që do tjetë... Filloj. Atere si është shifti sot, Bujar? Filloj. Si e kemi të ndarë shifti? Tani fillojmë. Atere si që Starova me Tajrin, Ermali me Nevilin. Po. Ardi me Nevilin. Ok, mirë, vazhdojmë, kemi një skuadrë, bëjmë pa kuic moviole. Fillojmë me... Po që shërben edhe për sensibilizimin e gjyqtarve, se mjeshtrat e fillojnë shpejt garën, po Bujar. Sot janë zgjedhur raste brenda zonës, do t'i shohim si për faula, si për preket topin me dorë, do t'i diskutojmë dhe do t'i shohim bashkë dhe çfarë fito Ermali. Me që i ka munguar. Ky është momenti i parë. Okay. Shohim rastin e parë. Aha. Është një moment, mos gaboj. Shikojmë lojtarin që shkon drejtim portës. Do shikojmë edhe nga këndet e tjera. Bujar frenohu për para se të shprehen dy skuadrat. Jo, nuk po sepse ndonjëherë e je përgjigjen edhe në interpretim. Jo, sot nuk do të jap asnjë lloj mendimi para se të dalë përfundimi. Atëre, krau djathtë kemi të bëjmë penallti Starova? As penallti, as karton, as gjë. Asgjë me asgjë, Ermal. I përforcoj është i mendimi? Jo, për mu ka mbajtje dhe mbajtje vazhdushme, po të shohësh me dorën e djathtë, për mu është penallti. Penalti thot në kartoni verdh. Duhet dhe masa disiplinore, duhet kartoni tjapin... verdh pra kartoni. Okej, okay, në rregull. Do të bëjmë pragmatist. Starova di diçka më shumë ke aty si vjen. Si kartoni verdh për. Jo, ajo që thanë Ermali dorën e shohun atje po. Për mua është simulim kartoni verdh. Nuk futem më në debat me Bujarin sepse ajo nuk është shpik ajo pajisja që sa forte të reqe. Ja, pa ti do japësh një mendim. Simulim kartoni verdh, tha, Ardi. Duhet kemi parasysh, duhet përdorim kriteret, a? Që erë mas eri i përmëndun. Ardi? Ma penalti dhe jo kartoni verdh. Penalti pa karton, shofim Bujar. Po the penalti, Ardi, ajo është rasti pasë për gol, mëse? Pa mi me lejtë dhe që e shumë ka mene, që a këti? Me dy dënime për një veprim. Jo, problemi është, Ardi, kam thënë, brënda zonës duhet kemi parasysh, ka mundësi të luaj për topin apo jo lojtari. Kjo është kriteri numër 1 në vlerësimin e situatave të tilla. Atëre e shohim. Shohim përfundimin. Shohim përfundimin. Kemi penalti dhe kartoni kuq. Bo, Starova 1-0 Starova. Jo, Ermal ti the karton verdh. Kartoni verdh. Ska rregullim. Bujar, pse ka qenë radikale e kuqe? Sepse lojtari mbrojtës atë që thash nuk ka mundësi të luaj me topin. Pra, ai e pengon dhe e mban me qëllim sulmuesin.
Kështu që fit 1-0. Në rast se lojtari lufton për topin, ndërhyn ke topi, atëherë do të ndeshkohet me karton. Unë 1-0. Ata asgjë, asgjë dhe asgjë. Iku Starova 1-0, vazhdojmë. Asgjë thot si pastaj. Sa asgjë. Ne barazojmë kështu dhe ne kanë udh ne. 1-0. Unë Ardin ishim 1-1. Meqë se është Ylliakat na rrezon asgjë. Ju çoj karrocat, po. Okej, mirë. Kemi humbë atë. Shkojmë tek rasti tjetër. Shohim, a shoh pse mi dane? Shofim rastin. Një skuadër, një skuadër. Se mora vesh. Po 0-0 që kemi. Po pra. Atëherë shofim rastin e dytë. Ky është momenti tjetër. Ky është momenti. Kemi këtë moment përsëri, brenda zonës. Ky është ai rasti, momenti atë rast. Ky është momenti. Tu? Staroba? Elbasan Arena. Ka gjon. Si? Për mua s'ka gjë. S'ka gjë. Elbasan Arena. Për ti s'ka bëu faull. Ai e ka shty topin e ka hi. Identikisht. Nuk ka asgjë thot Starova, nuk ka faull të kurrierit. Ermal, unë shoh që e ka kap topin për para ky... Sulmusi. Sulmusi, por ka... Ashtu se shuv, më mrapa... Po portieri që bo, po mirë. Nga mrapa... Portieri shkoj, për mendimin tim... I paskaraj... Po, Erman! Mund tjepet penalti. Jo, mund tjepet, jo, si është. Penalti, pra? Penalti. Okej. Mas disiplinore? Mas disiplinore... Kartoni verë. Kartoni verë, s'ke që e bënë. Kartoni verë, Neville. Ja, vetëm penalti. Se shkojt mu është në penalti. Se shkojt e topi. I kuq se që e ka është rras për kërë. Penalti vetëm, thot Neville, ardi. Kartoni kuq. Penalti. Pa mas disiplin. Pa karton. Penalti. Jo, karton se është rras i pasë për kërë. Okej, atëre, bujarë shkojmë. Shofim për fundimin e komisionit. Kartoni kuq e burë. Dhe ta shofim momenti. Kartoni kuq. Se është rras për Kjo është asë për kjo është përfundimi. Kjo është përfundimi. Kjo është përfundimi, shikojmë dhe kriterin që ka përdorur. O bujarë, pëse në lukë të punë e kartonave? Po jo, se ka, jo, jo, Neville, Neville, jama ja, unë e verë gjithmonë për tu, për tu. Sepse do t'jemi në ndeshe dhe të themi pëse u dhaj verë, pëse u dhaj kuqa, më kupto, në këte kuptim. Do t'apsoj vetë nga shtatori, por tani është i qetë. Të duhet, Neville, të duhet, kur shkosh ka arbitri për protestu, ti thuash që... Na ke mësuar që e vendos arbitri. Zoti Bujar. Njëri e bën kështu, tjetër e bën ashtu. Zoti Bujar. Po. Je dakord me Ermalin? Në rregull. Është Gerti që i jep ato përfundime. Po, thash unë çaj jep Gerti. Gerti jep përfundime pastaj. Vazhdojmë rastin tjetër. Ku uan? 2-1 për skuadrën e Starovës. Vazhdojmë rastin tjetër. Po që i ka gjetur Ermali. Vazhdojmë. Spris punin, so jemi. Kemi këtë moment tjetër. Ne kemi pushimin na dhën Kroacia. Ky është momenti. Si u kënaq tani? Që është kjo, ma? Që është kjo, ma? Pa, presupozohet për një prekje me dorë. Ira përtashe në dorë. Atëhere, Starova? Për i do da s'kemi pa gjohë. A i me kurizi ka atovi me atë. Ja se për sëri 2-3 erë, s'ka problem, shikojmë. Të dy e ka nërejt shikojmë. Të dy e ka nërejt komën. Për mendimin ti ma si gjohë, asë ka kap me dorë farë. Jo, e ka prek a i me dorë, por është problemi. Po është prek e ka prek, po topi po më ven, po bite. Si, vlerësohet. Po bite pingull, po shikon. E, a i ka ra topi ati dhe ka pas dorën njëtë, si që thu dhe ti. Atëhere? Okej, shohim përfundimin. Qa thu e Starova? Prit, jo, përfundimin. Po, dakor. No, shdo gjo, no. Asgjo. Okej, jo faul, sepse... Bujarë, po... Jo e nëzirë shumë shpejt e ti. Jo, e faj jotë sepse the shofin për fundimin, regjia të ndjek ty. Po trupot në gjo këtu, se s'po mund. No, regjia ndjek bujari, shofin për fundimin. Okej, në regu. Asgjo thash unë para se përshetit, direkt, asgjo, asgjo. Kojmë tek momenti tjetër, po. Asgjo ishte, që të shifshim atyne? Momenti tjetër... Edi, më vashet... Vashdojmë me rastin e katër. Momenti tjetër... Katër drejt, Gerdi. E shofin, tut, atere. Shukojmë këte moment. Ronaldo ka prek vetë me dorë, nuk është kjo, ba. Prit, shife një. Ja, ka kap me... Me qëtësi, shife. I pas karaj me djath. I karaj, prit. Me dorën e djath, a i me djath. No, i ka kap a i me djath. Me djath, me në dorës djath. Starova, që është? Penalti. Penalti, Ermal? Edhe karton i vertë. Penalti, karton i vertë, thot në vili. Ardi? Po, drejtë. Edhe unë, si në vili. Edhe ti, penalti karton i vertë, Starova? Unë mendoj që nuk është penalti, sepse nuk është ty në dorën e, po aty e ka. Ermal, mos në rëshon mendim, se jere këshu, jere këshu. Jo, Starova e thate, unë jam tjetër. Penalti karton i vertë, dhamë në këte si grupë. Unë them jo, asgjë. Nuk është asgjë, vazhdojmë shumë. Ta e gjimë dhe shumë. Tani, Gerti, komandoj e ti atë pjesën, kur ti në zjerë, jedi apo jo? Jo, me që i keni aty. Zjerë e gjatë edi. E shofim këtë rast, atëre vendimi është?
Jo ore, penalti. Këtë e mai men unë, këtë ja e mai men nga Nesha që është lujt, prandaj tash. Jo, shikon, nuk është e thënë që nga Nesha që është lujt e gjithë finale, finale Conference League apo Europa League, u dha kjo penalti? Jo, nuk është. Conference League. Tani, tani, tani. Po pra, po, pra ne thashë mai men nga të bujar. Po pra, se i shetë quni, këto janë quni Ronaldo. Këto janë kriteret. Topi shkon tek dora dhe distanca... Po pra, nuk është ju dorë. Distanca është shumë e shkurtër. Më ndiq pak lutem, më ndiq. Po. Kompeticionit fundit europian, u dha penalti, po e njëta situatë. A i shërë mirë të arbitrë, tani, mendim teknikën e vitë. Nuk mund, edhe gabima. U estemi Fiorentinën. U dha penalti e til, identik. Po në të njëtë në pozicion... 4. Edhe gabima bëjmë në bileto. Jo, e dha me vare. Ke muti, 4 kam gjetë. Okej, mirë. Shërëm të rasti tjetër. Rasti 5. 3-1 për formacionin e Sarovës. Jo, Sarovë thë është penalti. Jo, bëja mundë. Pa jetë 2-2. Që, gjeti, ishi të 2. 2-2. 2-1, 3-1. Shofim rastin tjetër. O, po këtu? Tu është momenti kur kemi një kërësim për në zonës. Në gjithë vegjet në e fusin e. Kap me dorë. Kap me dorë. Atëhere, Starova, shetë gjë? Jo, me kokë, ka pas gjë. Me kokë ka ka... Ku të shofim, me kremra ku të shofim? Sigur e ka pa i penalti e albitri, do jetë penalti kjo sigurt. Jo, më pas... Jo, jo, mos shiko qa vendimi, qa bën albitri atë në fush. Pra ne thëmë. Pra ne shofim të gjë në rëtur. E, këto gjë në rëtur. Pelë jërë, këte, sa këto tu s'ka si gjë. Pelë tu s'ka si gjë. A ty mra pa se që ka nëllë. Êshtë dhe një atë që rëzohet, Starova, shiko. Këte pra du me pak, te këtu. Një mundje, dy mundje. Penalti për mu. Bujarin zore ti vendimin, Starova. Jo, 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 s'kam thonë gjo. Jeve dhe jeve nga mrapa, dhe shiko. Bujarin je për orientim. Unë tha shiko, që ndodhë për të fokusuar në gjitha ato. Mu penalti, Starova, ti si thonë. Unë se kom pa datë atë nga mrapa. Pa e ka shtu nga mrapa, e ka të rejtë. Kjo rëmuja, s'ka asë gjokë, kjo rëmuja. E ka të rejtë, shife më këtu, shife. Kim që 5 a 5 mëjtën, kjo në mëjta. Po me të bardha pra, këto është penalti për bardha. 2-1 ishtë nënta janë ata që shtu e njënë me tjetër. Për fundimi, si me ndoni? Unë them penalti, kartoni verdhë. Po, Starova. Kom në nevoj të shofë dhe jërë, prit. Po mërë ke jorë që shë Se ne themi që atë dumë, dalin atë që thonë ato. Si u kënoj më. Ata janë 3-1 dherë të një. Keni rrasë vetëm e më përparasu. Në mëjtë ashtë i e këtë reqë. Ardi. Penalti pa karton. Penalti pa karton, Nevil. Si Ardi. Penalti pa karton. E shofim bujarë. Shofim për fundimin. E edhim. Jo faul, jo karton. Jo faul, jo karton. Shë që të gjithë gabim. Pyja palet fresk. Të gjithë gabim. Shofim. Që janë do arbitra më përë. Spa morë vetë. Ajo, se të do arbitra dhe bujarë. O bujarë, ka mundësi që ato të dy që të cunë mos shkonë dhe kopje. Spa morë vetë ka futbolin më më është rasti tjetër. Shofim rasti tjetër. Shofim rasti në fundit. Po, e fundit. Kur të kemi pame nga afer, dhe të shofim këtu. Jo, as jo. Simulim. Simulim. Prit? Këtë godetet. Simulim do t'kemi parasysh kur aji lojtari bën... Jo, ma ka vu vetë kjo 5 mëjtë, kome ke 8 mëjtë. Jo, ka... Jo, ka... Jo, ka... Jo, ka... Jo, ka... Jo, ka... Problemi është faul apo jo? Nuk o faul. Jo, jo, jo. E di qa mendoj bujar, edhe unë si Ardi do thoja nuk është faul. Po janë rusët ta dhe teorikisht e kam dhona ato kundra rusët. Unë t'jem bujar e japë dhe simulim ti 5 mëjtë se kjo e ka fut kome nge kjo me t'barda. Duhet t'jemi të qartë, kur ka kontakt, pra ne ndërhyra, kur ka kontakt, nuk kemi të bëjmë me simulim. A ju e qoj vetë këmbën ka i, por... E qoj pra? Po, por ka kontakt edhe nuk kemi simulim. Okej, nuk është penalti. Pra, përfundimi juaj? Nuk është penalti. Nuk është penalti, pra. Nevil, Ardi. Penalti është, por mu është penalti. Penalti, thot Nevili. Shofim përfundimin. Vendimin e Komisioni Teknik në UEFA, nuk ka penalti. Nuk është penalti, jo karton. 4-1 për kraun e Starovës dhe Tahirit, më serios dhe më ekspert se sa një dyqe që do e litën. Mirë. Ne jemi akoma fillimet tonë. Atërishë. Sa janë përëndimin e të fitoj. Bujar, fitoj përvoja mbi ambicjen. E dhja që do fitohet Ermali. E dhja. Koa e vajgurit nere. Mirë, kaq për sot, faleminderit pregja. Kemi një protest kolektive që nuk e gjetëm të 4-1 që ishte të tamom ashtu si të thamë ne. Aja të dhja pas a futkot. Kaq për sot, do kemi mësi tjera, ndoshta do të organizojmë një mënyrë tjetër kur t'jenë pao skuadra e tjera dhe përsa ko do jemi deri në fund koriku të transmitim, po urojmë më tepër që të ecin sa më gjatë skuadrat shqiptare. Do t'akojmë djelen
për t'i dhënë më tonus Partizanit Tiranës Egnadias e Vllaznisë, java e ardhshme përkon pra me sfidat e para zyrtare eliminatore. Kaq për sot, miropafshim.